Lumi ky për veten e tij, mos e pëlqe vetveten, mos u mahnit me vetveten, mos e merr mësysh vetveten. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha, mos t'ju mahnit dikush, mos ju habit dikush me të mirat e tij, derisa ta shihni fundin e tij. Mashallah filani, mos u habit, mos u garanto, mos u siguro, deri kur, deri kur ta shihni fundin. Si do t'jetë fundi i tij, kjo është me rëndësi, thanë sahabet, lumi ky për veten e tij, këtë që e ka bo ky, nuk e ka bo askush prej neve, tha pejgamberi sallallahu alaihi sallam, ky njeri është në zjarr të xhehenemit. Allahu na ruajt. Dikush prej sahabeve e përcjelli gjendjen derisa e pa në fund ky njeri i cili u plagos në plagë të rënda, nuk bani sabër, e ngriti shpatën e tij përpjetë, e vëndoi në tokë dhe ra mbi shpatën e tij, e mbyti veten.